e jo burri haxhi, fali 5 vakt namaz, shkon xhami krye akshomin, gruaja qysh rajale. Po çka? Prindi si prind, e ka obligim, dhe duhet me urdhru që ka thonë pejgamberi sallam, ata të cilët janë shkallë më të lartë, një urdhru në të mirë, me ndalu nga keqja, e parë është me forcë. Prindi është ai i cili e ndalon keqjen shtëpinë e tij me forcë. Pra duhet me kemë kujdes burri me ujtë familjen e vetë nga zjarri i xhenemit. A ka dikush që më thonë xhenet e gruaja me qenë zjarri i xhenemit? Jo, valla, kush ka qenë? Duhet me jap mundin e vetë muslimanit sa më shumë, edhe që flamin punë me tonë në krevet. Asë s'fa namaz, me po dua vllazim. Allah është ai i cili pranon duat tona. Wallahi kam thonë për Omerin radiallahu ta'ala anhu, ku kam një plak për halifën e muslimanit që është bëu besimtar, ka thonë, nëse çaj bëu besimtar, do magari bëu besimtar. Çfarë çu që kanë thonë s'bëhet Omeri besimtar, mirë po Allah e bëni besimtar dhe përgëzoj me xhenet edhe halifët muslimanëve. Pse? Se doa për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj bën dikush doa për punën e vet. E ka bëu edhe këtë tilat, bën doa. Ose bëni 5 vaktive. Do bën doa për ta. Që thotë vllazëri, bëni doa. Nuk është marrë, nuk është haram. Nuk kena shef në ndru jetë, me thonë Allah në xhenet, du në gjatë xhenemit. Allah në bashkaf gjithë në shkallën e xhenetit firdaus. Obligim tjetër që ka burri është en yugharu alejha fi diniha u irdhiha. Me qenë xhelos duhet burri këto. Me qenë xhelos burri ndaj gruas vet. Qysh ka mundësi mu definicu xhelozia? Me qenë xhelos do të dashur që ku do të gruaja për shtëpis, mos më dalë pa shami. Kjo feja islame. Kur do të gruaja për shtëpis, mos më dalë pa hijab. Me qenë xhelos që gruaja si gru, mos dhe lyne, e ngjyne, e parfumrosin në përru, mos dhe puni kikohije, mos dhe njek dyqanet, mos dhe njek pazarlyqet. Dhe kur do të hosh gruaja me dhe sëtines, për folin pa ato që dalin punë të reta, i qënë pritin qërë dhe krymë punë, për folin pa ato që shëtitën sa 7 minutë. Burët me kënë gjelos, mi ndalë, mi ditë ku ka kufinin gruja, mi ditë ku ka kufinin, edhe burët. Edhe nuk i lejohet gruska me udhthu vetën vllazni. Feja islame ka ndalu gruja me marrë udhthim 80 kilometra, udhthimi si udhthim është me udhthu vetën. Sa që ka qenë një person i cili ka pas me shku në xhihad luftë, dhe gruaja e tij është nisë për me shku në Qabe, mi kry haxhin. Shkon tek pejgamberi sa i dërgoi thotë, unë thotë e kom shënu emrin tim, ma arë me ty në betejën, me luftu kundër armikut. Mirë për thotë gruaja ime është nisë për haxh vetën. Pejgamberi sa thotë le xhihadin, shkon me punë tonë. Le xhihadin, shkon me punë tonë. Andaj me të rreth gatë që ti të vetëm gjithë ditën. Jo për këtu që kam poshtë, edhe ndodhi problemi ndodhi, sepse këna hinë haram. Çka bojmë na djeg nëse ose në po ta duhet çka mi eliminu këto sa në vllazi që shumë smëra një gras tjetër. Për obligime më të mëdha që ka caktuar feja islame, husnul muashara. Muslimani me jetu jetesë të lehtë, jetesë të mirë, me moral të lartë. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah në prafat. Dhe jetoni me to në të mirë, në bamirësi, me pas khuluk, me pas moral. Allah për pejgamberin e shumë thot, wa innaka ala khuluqin adhim, thot më të vërtetë të në shkollën më të lartë të moralit. Në pas moral ndaj grave, në shqip i butë ndaj grave. Pejgamberi shumë thot, ai që ka me qenë thot ma afër mirë në ditën e gjykimit, për jush që li ka pas akhlakun më të mirë këtë dunja. Për akhlaku të mirë është që muslimani nuk duhet në rrejt gruën e vetë në ftyrë. Muslimani nuk duhet në rrejt gruën e vetë në ftyrë, po pejgamberi alayhis salam, wala yadrib fil wajhi, dhe mos të arrejnë në ftyrën e vetë. Haram e ka po feja islame. Që feja që në thojnë, i ka pëlluku gratë për shtëpia. E ka ndalu shka në rrejt gruën e vetë. Ka pasë pejgamberi alayhis salam, wala tuqabbih, mos të nënshmon gruën e vetë. Për moralit mirë është mos më nënshmu, e si dhe mos para musaferve. Marit gjyks, ami musafir të kajnë buk, ti me blash me grunë tonë. Shetoni lëptu sa me nashtinire, ratu me thonë stop. Sidomos para musafir, e sidomos para e vladëve. Në pas kujtes, në kam su feja islame, ka caktitë që e me zveti, bonë dhomën e tjetës, ku në këmin askushit. Jo në një thëmija sabia, u pëlla baba dhe nona në marrë vëshket ma adha keqpia. Po në kam su feja islame qka, me qenë moral të mirë, në pas kujtes ndaj grusë. Edhe nëse qërtan, o pejgamberi alayhis salam, wala yahjuru illa fi bayti,
edhe nëse e qërton, jo me qërtu në rrugë, jo me qërtu në autobus, jo me qërtu kusë të pi qaj, po në shtëpinë tonë. Në kam mësu feja tonë me qysh më sjellë në gradë. Po na sjellën kesh mos e thonë dikush, a çfarë feje kanë ja. Feja është ndryshe, po na morën ndryshe vëllazë. Këto janë disa gjëra që na ka preferuar dhe na ka urdhëruar feja tonë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Thot unë jam më i miri për familjen ju është e cili është më i miri. Ai që sjell më mirë familjen e vet është më i miri. Po unë thot më i miri që jam, se jam sjell shumë më mirë se familja juaj. Për moralet e mirë është që muslimani duhet t'i arrit nënën nga gruz vetë. Sidomos kur shkon te prind e babës, te prind e nusës. Valla, nuse, vajza jote e bën ushimin të knash. A ku vjen ti? Po, rrethëman atë. Na ka mësuar te Islam. Çështu na ka mësuar vëllazë dur më shko dashni. Ja'ala bainakum mawadda wal mahabba. Allah në Kur'an ju ka bën me sysh dashuri edhe me gjithë prerje. E thonë në zotë Allah, mashallah, farë mëlcina bën, farë të lëzë, Allah ka që mëlcina. Çfarë sa me bën, ajo pëllëgjurët në shkejta. Po këti shka, dush me arrit me anë. Ki mundësi shka edhe lejohet gru një rajë, vazhni. Në këna folë ma jetë në gjami, lejohet gru një rajë. Ka thonë pejgamberi sallam, lejohet gru një rajë, për shka, me arrit me anë, pra. Shka ne blemë për shka, më të angel, në fistan, dush një pasi qunda, e fu të komplit 2 mikrona. Po shkon të ikon, shka pisman e komplet. Shkon kjetë, kjo lejohet. Jo, me shku ti me lytë me letra, ku ke kesh në gjami, ja. Në rejtë s'ka. Ja, ku s'ka. Na përtoj me rejtë, aty ku ka liju feja, qka ata me rritë i bashku, me shti dashti, e jo me nga prishtë me zeti. Po shka ku lejohet. Prej mahalet e mirë është i shka ka thonë, mos me thonë uf, e pere këta, e prishe këta, e bona këta. Thot Enes ibn Maliku, radiallahu ta'ala anhu, thot, kam shërbit e pejgamberi alayhis salam në vitet lota. Ka qenë shërtor të pejgamberi alayhis salam, thot, vallahi kur se ka thonë uf për një punë. Pejgamberi Allah sallallahu alaihi wasallam. Dash me një këta ta pasojnë. Për desa pejgamberi si ka thonë shërtorit vet kur uf për një punë që si ki bo, a ki bo keq, na ku me thonë grava tonë të shtëpia. Pa këto janë bishka se na rrisin neve edhe na shtojnë dashurinë. Punë tjetër për mohalit mirë është, thonë dietar, burri duhet mu rregullu me qeni pastër, mos bukuru para gruz vetë. Ashtu si shka qep mu rregullu kush gruja para burrit. Ja kam su feja. Ibn Abbas thot, unë kam qef të mu rregullu para gruztime, që shka qep gruja mu rregullu para meje. Jo të kush e bi punës, jo drejt, ka vetë. Ja, s'ta kam su feja, shko ki qep mu kur gruja pastër, dhe të dush mu koni pastër. Kjo është feja, dhe nuk është marrë. Nuk këndu muslimani shka, këtë në gjëra që na forsojnë dashni me zveti. Prej moralit të mirë është thojnë djetarë që nëse burri si burr e bën një gabim, të kërkon falje pak të gratë, këtë s'ka si burra. Ndodhë në burri ka pyetje fort, jo që kjo që këtë qështu, dhe që gruja ka pas mirë, o të këtë poshtë, në tëtë, a po në Allah. E ki pas mirë, dhe gruja ka mësim qëllu, ka thonë pejgamberi sa kulli ibn Adem khata, çdo i biri Ademit është mëkatar. Ma mirë për aty është acili, pendohet, po ma halal. Jo po shkojmë me shkëmbjo, s'ban, që jo s'ban me lloj dashur. Ja të kasam, jo po shka, më konë muslimani, duhet të kishte pas në vend bravo të ka. Aksi burra s'ka. E këto kanë nuk të veti që na shqiptar përpara na pas. Apo vallahi po të na kanë marrë pas atje, na kanë prish. Allah na forcoj se do të rogja ha.